pastrimi i shpirtit dhe madhështimi i të shenjtave. Pastaj le të heqin papastërtitë e tyre, le të zbatojnë premtimet e veta dhe le të sillen rreth shtëpisë së lashtë. Pra kështu, kush madhëron atë që Allahu e bëri të shenjtë, ajo është më e dobishme për të te Zoti i vet. Juve u janë lejuar kafshët, pos atyre që u lexohen në Kur'an. Pra largohuni nga dytësitë e idhujve dhe largohuni fjalës shpifseve.